Temperaturat relativisht ulta, 10 ditëve të fundit e kanë intensifikuar sezonin dimëror të ngrohjes edhe në rajonin më të gjerë të Pologut, kurse me këtë janë shtuar dhe mundësit për përhapje të zjarreve, para se gjithashtu si rezultati pakujdesis njerëzore, instalimeve të vjetëruara dhe të dëmtuara elektrike, koftorëve jo funksional dhe ozhaqeve të papastruara në kohë, në për shtëpit apo objektet banesore. Sektori për punë të brendshme në Tetov edhe njëherë apelon deri tek qytetarët për kujdes maksimal, të mos i lënë të ndezura pajisjet e ngrohjes, në raste kur një kohë të gjatë nuk janë prezent në shtëpi apo punëtorit e tyre, e veçanërisht pajisjet elektrike të nxemjes, kondicionerët apo koftorët me dru. Për arsye se, mjafton vetëm një shkëndije vogël të përhapet zjarr me pasoja serioze materiale. Kjo gjë posaçërisht ka të bëjë me objektet banesore në të cilat shumë më rënd mund të lokalizohet zjarri, kurse për shkak të mungesës së pajisjeve të nevojshme, në shumicën prej tyre për arsye të qasjes së rënduar deri tek objektet, shpesh për shkak të objektive apo subjektive, arritja deri tek vendi ku e kërkon nevoja është e pamundur. Pronarëve të shtëpive dhe banesave në për objektet banesore këshillohet që t'i kontrollojnë ogjaqet dhe funksionalitetin e tyre dhe t'i pastrojnë të njëjtat, por dhe të mos i stërngarkojnë instalimet elektrike me kyçjen e menjëhershme të më shumë aparateve elektrike. Me apel ka dalur dhe njësia e zjarfikseve të Tetovës, pre nga thonë se qytetarët duhet të kenë më shumë kujdes. Gjithmonë kemi apelu deri tek qytetarët tanë, duke u amenduar të mirën dhe duke qenë të përkushtuar për qytetarët tanë, kemi apelu që të bëjnë më së paku dy herë pastrimin e ogjaqeve, me që gjithmonë në këtë periudhë kohore të dimrit shpërthejnë zjarre, ku si shkaktar kryesor gjatë kësaj periudhe të dimrit të shpërthimeve të zjarrit janë bash ogjaqet e papastruara. Sektori për punë të brendshme Tetov rikujton se zjarret paraqesin vepër penale, shkaktim të rrezikut të përgjithshëm dhe se për këtë vepër është parapar dënim me burg prej 1 deri më 5 vjet, varësisht nga rrethanat dhe pasojat që do të shkaktohen.